Ja shova dje, edhe sot u mbyll banka, kam hyrë që me ta. E kam shi njënën dje marr plak, një zezake, me nërë familje kur u qëtën, vdek familja për kërvatit, u tritë qështu, o, ja po të, o, i dhim të shoku stomaku, e kam një më kërë, e kam shkatru. Kjo, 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 ha, e ki shumë madh, thotë o plak. E shiva do install, e myta, shpartallova më kërë. Imagjinoj ku jam derdh dje, shpërthet e pidhi asaj, u derdh ajo, u derdh shon, u bë lang veni aty, u shi motra, u bë veni ujë, shpërthej sperm pidh. Sa kam shi dje, o kar tre herë kam shi, e kam shi motrën e shiva për gjumsh. Ishte më gjumë, o kar ja futa kajnë, o go I want sleep, thote. Kam shi, rob, s'kam thonë 200 euro, 100 euro, pagujta pije 300, plus taksia, plus gjë, më shkoj 350 euro. A jeni gati, a ja bëm giftet. O se i kanë gjujt o kar. O eri, trujtë zoti familje, o grek, faleminderit o vlla, se gjumë për herë. Trujtë zoti familje, London, Usër, Elezi, faleminderit, Adanan, BMW, që të duka Adanan janë të hujmër. Wow, të burra. O ta unë ka pjellin, o. Ma derdhe karin, ma derdhe karin. Ma derdhe karin. O ta hap pjellin, bëj llop mut, mbyll. Ta hap, o ka pjella është kalu në kar. Si po na i mori soka se ko hajduta, rëp. Vin t'i mori tavolinë e ikin. Jasha, jasha lekë nënës. Po ba. Po si shova dhe sot nanë ikën, shkova 1000 euro. Po ba. Mari karin, jasha. Jo në jetën çuna. Vu nana për këshoret buksa ne. A jeni gati? A jeni gati ta zhveshim? Ale çuna, a jeni gati? A jeni gati ta zhveshim? What the fuck? Është der pidhi më ja ha mutin. O, inshallah, ditë unë o zët. O zët, femra më e mirë në botë që do vjetë më takoje. Ja unë kësha pidhin o zët. Që më kanë taku, kam taku, kështu kam qenë, ale me pidhësh. Për që të vinë femër që do adin ju publikisht, kjo do jetë femra më e mirë. S'ka as mila, zysha, zysha, zysha kari. As i lloj pidhi përveç kësaj. Që do adini ju publikisht, se masane pidhë, kena qenë, pidhët mirë. E ke parasysh, a jeni gati çuna? Bari kari në vllap, qi qi rëp bankës, nëse po ja shej lek non. Hajde qi qi motrën edhe sot. I just got some warning. Zjarr çuna. What you say? I got warning. Oh, you coming here? I'm here, but I have three warnings. Yes, but you can close open. Close and open. Yes, close open is good, no problem. Okay, I come back in. Okay, close open. Hajde çuna se të bëj dënimin. Do la qifsha rëp. E, you are ready? Yes. A jeni gati çuna? A jeni gati çuna? A jeni gati ta zhveshim? A jeni gati ta zhveshim? Ta viti kese nuk e shef familjen 7 muaj. A jeni gati çuna ta zhveshim? O, ma derdhe kari, ta hukta. Unë të shkoj si pjellë me lek sot prap, ja kam sirëp. Nesër do ja shej lek nom. O, ta hukta pjellin, a, ma derdhe kari. O, ta hukta pjellin, o, ta ma derdhe karin, o, sa kam si mro, mo kar. Pjellor, marova, o, ta hukta pjellin. O, si si që kjo më ja ash mami, marri, sa mbjellja. Që ta thit kokën e karit kjo. O, si e ka formën e pjellit, o, shpo bë kari drurët e motra. O, ta hukta. I ra me dorë sot i si mot. Ta unë sa pirën e pirë, të të s'ma derdhe karin. Ma shparteve ndjenjen e karit, ma qive ndjenjen. I shkatarrove ndjenjen, pre bilet roja, si rëp, e 2000 euro shkoj. Guys, I need to O, nënë e motër. tap, tap, Ja, tap. I need 2000 euro, këtë presë nona, se ka prit 2000 s'ka gjë, presë edhe një 1000 euro. Big thing. O, go, go, baby, go, go, o, ta hongë shka pjellin, gjuni në këta gjuni. Ta hongë shka pjellin, o, të s'ma derdhe karin. Ma shparteve karin, o ka se mesë rrugës të po njërë. Hajde puna, leke dhe share, leke dhe share. O, a jeni gati ta zhveshim çuna? A jeni gati, hajde 8000 vetë i tham zhvishet kurva. Nesër, a vajzë e mirë. Po njerëz në rrugë, o kar. O, ma shpërthej kari në për motra. A jeni gati çuna? A jeni gati se a jeni gati të zhveshi? O, sa mu ka bo kari. O, ku kam qitë të zake mram, ku ka thonë ajo, u dridh të mërë me njerë familje ku u qu kam. Për shku në banjë, u dridh të prej dhimjeve. O, qa, jam pornosar më vdek familja. Jam pornosar, jeni krenare, jam njeri ma karmalli i rrjeteve sociale. Si ma egër. Hale çuna, like dhe share, like dhe share. Ju rritë sot i familja, jeni gati, ma shpërthej kari. Guys, more, more. I need to put swimwear on. Come on, more, Yes, you want more what? more. You want gift? Hale, çuni nga isha, çunia një pikë rëpqime se gati jena çuna. A jeni gati? O derdha, thot njoni, hale se do ta deshim që është. Do t'ja hajmë pillin, o, sa ma ka bo karin dru me nërë familje. Qa kari ka më me nërë familje, luma ja femen që e përvën. A jeni gati çuna, a jeni gati? Mama ka shpërthy karin, mama shiu, e më shumë rrugë mos e kisha shirë. Ai karin edhe sot se deshu lek nom. Nesër peshoj. Baba, jesha. Jesha ta unë kësha pidhi, s'ka si rumune. Ja unë kësha pidhi në rumune dhe bulgareve. Uuu, ma shpërthin kari. Baba. O, je pa rumune, pa bulgare. A kësha pidhi, uuu. Ma kërë dhe kari. Ja. Ama tjera kjo me e morë ky kari. Kështë të vjekë i marrë. Guys, come on, more, more. A jeni gati çuna? A jeni gati ta zhveshim? More. More, çuni në isha, çuni në isha, çuni në isha më por. Çuni sa është gati çuna. Çuni sa është gati, çuni në isha në elezi çuna, çuni sa të keni mundësi. I won't get if I don't get more. Yes, I send now, I send. Unë të hongë ka pillin. 80 euro i kam dhënë dja, oh baby, I send you 18 euro yesterday, yes? Yeah. Ja kam dhënë më vdek familja, e ka nënë bukën e nënës. Ja dhashë saj 305 euro kam shi pill me lek. Sa dim duket jam ju banka, ja shej nesër shi të lek. If you wanna Ja shej get nesër. more. Rob të motot e dhash për jush për merner familja, ai gati ta zhveshin. Gjuni në i gjo çuna, gjuni, se kujton ju se unë vetëm më i lek për vetë, u ja kam dhënë më nënë në motër. Shiva pill me lek më se ma shpërthej karin, nge shiva pill me lek. Respekte. Ishte të rëpu kare, a? Go, baby. Çuja një mi pikë, o çuna. I love Çuna. this. I love this. O çuna, çuja një mi pikë, o çuna, se s'kena korëp, një mi pikë. Çuja se ta a gati mu zhvesh. Kena gati. Keni gati. Pa, se sa, se dja, ajo është punëtor më kare. Ai nuk gati. Do lëndon, çuja kësaj, do lëndon, kësaj, do vlla. You have famous stuff. Are you ready? Okay. I sent one balen. You know balen? Yeah. Si thot balene, sir? Si thot balene? Lion. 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 Lion is too much, baby. No, not too much for me. I already For got you, I give my heart. I give everything. I have my money. You will just come in my life. I Okay? need lion. Oh, lion, ta unë kësha pjellin. But you lion, but you go in nudo. Yeah. Ah, lion is too I much. go private. No privat, baby, no privat. Osh ma derdhe karin, ma shive në gjinën e karin. Gjunja i palen, o çuna, gjunja i palena, ma kona njoni palen. O çuna, gjunja i palen njoni, por i palen, bari karin. I said one, wow, Hale, What is Hale. this? Si thot hale, mërë burr? Shark. I said one shark, okay? It's okay, one shark. O çuna, çuna më i shark, burr, çuna një balena, amma netër, burr. Ta ishim qafë se na qau karin. Ta zhvesh mërpshimen. Në privat, shita në ditën, ta natën ty po. O çuna, thash shim që tu publikisht. If I O çuna, çuna një shark, mërë burr, çuna një balen. if çuna I një get balen. lion, one guy will go to me with. To drink coffee. Hey, oh baby, I stand lion, go listen me. Sa si, ma ka po kari, bro. Ja gjytën o të mua, pra. Yes, it's good. It's good. Yes, thank you. O ta rujtë zoti non motrë vlla, o just You have good good Krati. family. I have good Albania is the best. For Albania, me, I kill my life. For Albania, I kill my life. Albania for me Me is for the best. Bulgarian too, but Bulgarian people don't support me. Albania is the number one. I love Number one, Albania. Europe, Balkan. Albania is the best. You can say Thank Albania, you. everybody like this because you know Albania. Albania, best, best. Puh, Albania është shi motrë më të mirit në botë, i shirët familjes mafioze më të mirës në Itali, më të fortës, ja shi motrën. U shi familjet, u ka pidh mos se na del përpara, u shi më rëp. S'ka, jena pak vend i vogël, po u shi motrat. Nip në gjithë botën, s'ka pidh motër, bëjnë direkt në tjetra, u shi familjet. Bëjnë akasapane, bëjnë terroristët. Albania. Ajni gati. Ajni gati shuna. Ajni gati tash Deme. vesh. Ajni gati tash veshim. Oh, sa. E. Oh baby. Oh baby. Yeah. Listen me. Listen me. Alo. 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 What? Yes. What? Listen me. What? He sent 10,000 gifts. You Yes. can just this nudo, yes? Just this. Okay. 10,000, okay? Okay, çuna, hajde çuna se të dalën nga Koreq. Rob të motor 10.000 pikë o çuna, a mon ja gjyten, ja gjyten milioni. O çuna, na duhen edhe 8.000 pikë na duhen, çuna edhe 8.000 Çuna, o çuna edhe 2.000 pikë na duhen. O, u shpesh më mirë familja, qitëm rrugë zot, e qitëm rrugë drejqit. E qitëm rrugë drejqit, o, u shma derë dhe kajt. O, rob të motrët, na di se më pret në Gjermani, vdek familja ikin në Gjermani, o, rob të motrët, hypi avionit. Po se di, si ke besë femna, se femna rabes. O, rob të motrët ikin në Gjermani, vdek familja më po si kanë në Gjermani, ma di që më presin, këtë shqiptarët e Shqipnisë të Kosovës me Kalash Nikol. Shi motrën, jam rrotkar, jam kar i deklarum, kam copa kari në tru. O çuna gjithë bashkë do zhvishen. Na duhen edhe sa pikë na duhen o vlla. Edhe 3000 pikë, ja gjyti milioni 2000, ky Remeja 800, na gjun edhe 8000 pikë o çuna. Edhe 8000 pikë do zhvishet. Edhe 8000 pikë do dale lakurish, pa shkok familjes. O, oh, sister, hi. Hi, hello. I use good sister. O, të kem t'ja kapi shit modë. You are very good. Ti të më dal TikTok, hajde edhe ti. You are good. Thank you. You are good. Oh, shapi. Dole Oh, shpa bëj TikTok. Si ndjenja TikTok. Po të më kanë rrugë të rrisë, hova. Hajde, çuna, hajde se punoj motrën. I'm crazy. My Your, sister told your me I'm crazy. sister is very good girl, good girl. Your sister is good girl. Oh, ta hau shap, mo ta hau shap motrën e motrën. Ta hau shap motrën e motrën, po qa pjeri një. Oj, kullo pjeri që asaj të me familje. I kullo pjeri. Oj, e ti familje. O, se i Gjermani me nërë familje, mo. A di të më presin. O, qa pjeri. O, çuna, sa pi. A, më në çuna dhe 7000 pikë, o çuna, 7000 pikë. 7000 pikë çuna, çuna se të zhvishtë, o kingu. O kingu, se ti ke kitë, o vlla, ju janë ja 7000 pikë, o vlla. Se ti i gjune, ti ose ke gjujtë në lloj veni. Ju janë 7000 pikë, vlla, se s'kena kohë. 7000 pikë, o çuna, 7000 pikë na duhen. Zhvishet, se të zhvishet Dragovic. Ju jam 7000 pikë, o çuna, se të zhvishet, po jo mu më nuk duhen, o vlla, Eleonorën pa buk. S'ka gjë, nuk duhen. O, ka pas ka marru 100 euro shumë tavolinë. Shakari. Hale çuna, gjithë bash, gjithë bash. Gjithë bash, 7000 pikë na duhen, 7000 pikë, o çuna. Karin pjell. Po 7000 pikë mos të zhvishet lakurish të heqit të dërëcicat. O çuna, 7000 pikë më po dil. Po pse s'ja gjujtë më Kingu, pse s'ja gjujtë se ta kërkova më kur mos si gjushet, vdek inshallah me kancer. O çuna 7000 pikë. You want how much now? 6000, huh? What? More. 6,000 for what? You want a 6000 for open, okay? Okay. Okay. Hajde, o çuna gjunja dhe 6000 pikë. Hajde. How are you good, sister? Hey, yeah, she's crazy. Yes, you have a good sister. You are. I love your family. It's very good. Respect, you. respect, Thank respect. you. Thank you. Make Hajde, my çuna, father hajde. Albania, Albania. Oh, Albania, yes. Oh, që kisha qi si familje. O, rëp të modë, të rritë zoti familje në çuna. Ju rritë My zoti. best friend is Albanian. Ah, your best friend is from Albania. But how old are you? Не мога да го кажа на... My sister is 12. You can't say that. No, don't say TikTok, no say TikTok. Okay. No say TikTok. I'm joking. O milion të rritë zoti familje në Arsen. O ju rritë zoti edhe. O, ja gjytën rëp. Ja gjytën nonën motar. Oh my God. Ja gjytën. Ai një gati t'i shpeshim si familje. Sind nicht Deutsch. Oh, I coming in, I want for come in Germany, but you can promise me, you waiting for me. I want staying with your sister, your sister. You I want love to your be sister. With, Oh, with you, ma with berne you. O Fikret, dile gjyë në gjotit. O Fikret, dile gjyë në gjotit, se kjo ti niveli. Ai një gati t'i Oh, shpesh. 2 million, Arsen, Arsen, thank you. Yes, Albania, Albania is the best. I say Kosovo, Albania, people from I love Albania. I'm my Macedonia, favorite now you is know- Albania. I love Albania. You know Macedonia from people from My Albania. grandmother is from Macedonia. Arab, kjo s'ko pa vari kari. People from Albania living in Macedonia is very good people. Albania is same, Kosovo good. Say to him what to say. No, to don't him. say nothing, No, don't say nothing, uh-uh, don't say nothing, uh-uh. don't say nothing. Se u qiva motra, ja u qiva familjet. Rëp qima, ba jeni gati që ta zhveshin tani, se ja kena gjujt. Ja kena gjujt ju rujt zotin 2 milion, Arsen, respekt o çuna ju që keni gjujt për parë, rujt zotin familje, ai kingo kate. E, mos ta qaj kanë 100 nivelin 42 mbë. Ah, thank you, Florent. Dankeschön. Kate të i lut karin ati. A jeni gati çuna? A jeni gati tu bën How shpendira much që me... people, how much people do you have? Now I have 13. I have 2,500. Yes. Thank you. Yes. Okay. I say you can play with me. People help you, but just you good. Okay. You say yes. No, yes, after no. Okay. I like you say no problem. Just say before. Okay. Hale sa ta fusim rrugë dreqin. E ka qifsha privat, deri as qiva transit. U qifsha, me shkërë çuna. Di unë që i thashe ka 13, s'di që ka një thashe. S'di anglisht kari. A jeni gati çuna? A jeni gati çuna? A jeni gati, atë gjithë kaj share çuna, gjithë kaj share rrugë të familje. A jeni gati se do shpishe të dalin lakori. Er will euch packen. Aufpassen. Please, hey, please. Hey. You hear me? After you go in punishment, your sister not staying here, please. Okay. Okay, I have respect for your family, your mom. I see yesterday you have good mom. Sa ti hym zemër ju von, edhe ty s'ka të si familje. Ju rrit sot i familje, respect for your family. Ju ha familjen, ju ha derën e shtëpisë, ju ha mutin apo shtëpi. Ju shiket si familje. Respect, big respect. O, ma derdhet kaj, kush e di si vjen era kolla pidhan e në për shtëpi. O, ju hong sa pidhin, o zot që ma derdhet kari. Ju hong sa pidhin. Kush e di sa era vjen ane, o zot, ja kisha lepi pi, ja kisha lepi këtë brek në për brek lame palone, e kisha bo llop në vjell. Llop brek. Halo. Hajde çuna, hajni gati. Hajni gati çuna. Hajni gati do zhvishet. Hajni gati, shpërndonja live-in. Shpërndonja live-in o çuna. Jo, e ka të vogël, e ka të vogël motor, e ka minoreno o kar. Jene, lënë në bëri kar, lënë ja hap pillin, ja hap pillin. Vakte, ja? Ja hap pillin e motorës dhe, pa le të ka të vogël, mos i dhena në dresh shumë. Se na merr me si keq. Hello, fire. Don't say nothing, please, no message. Nena, people is telling me No. you're offending me. You're offending me? No, I say people is very good girl can help you. Please, I have one over here. People not send me gift just for you, just for you. I say help this girl, it's good girl. Okay. Yeah, I want more pije çuna, gjuni në isho tjetër. Gjuni në isho, I speak for my people to help. Okay. Gjuni në isho, po pse të tregoni një shqip familje. Të tregoni një shqiptar, po spiun, o rracë e keqi shqiptar. Rracë kosovar, theni të spiononi. U shqip sa motrat. Se spiononi më u shqip sa motrat. Se spiononi ju rrit zoti familje, u shqip sa familje. Se spiononi më rëpsima. Se ke ke frikë me foli Allah spiononi. Po çuna gjuni në isho tjetër se ka kujtu të. Po çuna gjuni në isho tjetër më, po se na qit nona mori me sy keq. Ju rrit zoti familje, gjuni në isho. Gjuni në isho se do zhvishet. Gjuni ma se mori me sy keq. Ua, qa pi, unë merr për grumër plastikare. Pse më pse kanë marrë elemet bole shulash, kanë marrë gra kurvas, po marrë mund. Pse jam unë se mos jam në pjell nanon. Qa kari, po me merr për grumër plastikare, letra ka europiane, qa kari. Ha kari mu qa thot mileti. Then Yes. in London, Florent. Oh my God. Yeah. Thank you. You are ready now? Good. You like a gift? Wait. You I think my gifts are suspended. It's not good. My gifts are suspended. I don't understand me very good English. Tell him in Albanian my gifts are suspended. Qa thot mërkar? Qa thot o çuna? Again, again. Jam block. Your gift is block? Yes. No, baby, just gift, not block. Now, people for send you no gift is block. It's blocked. Baby, gift is good girl. Yes, I think I will restart. Yes. Listen. Hey, listen me. Listen me. Now, listen me. Listen me. Listen me. For respect, because you are good girl. Now is the finish game, but you going good punishment, okay? I say my people for send 10,000 people, 10,000, not 10,000 people, 10,000 gift. After you going this noodle, I going with bikini, okay? Here. Okay? Let's go, baby. Hajde të më gjyme edhe 10.000 pika. I kam dhënë të dhët, I sent yesterday 18 euro. Yes, you did. Yes. Ah, ja kam shutë 80 euro me nërë familje, se kujtoni ju se Oh my mos e bëj. gosh, guys. No. Po I çuna, don't want. hajde se të dalë la kuris. Hajde mos ke si një rëp. Hajde se që na vari kari në burr, hajde se të dalë la kuris. 10.000 pikë o çuna në kërkoj mo. Me nërë familje, ka marrë 25.000 pikë. Parë super pill mërkar. Sa që hajnë unë i ha mutin. Unë i ha mutin, njerëz japin 2000 euro ma e shita o kar. Qa thu tjerë? Qysha pidhi është ajo si familje super pidha. Jo. 10.000 pikë më burr 5 veta mu po. 5 vet ka 2000 pikë ja bo. Hajde çuna gjithë bashkë, jo rritë zoti familje, që ja gjytin, na shef. Shefe 300 pikë ja ka gjyt ky jo në donon, Auroron, 200 pikë, shefe ashtë se u bon gati 1000 pikë. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. Shefe gjyqet dhe Greku, u bon 1000 pikë, edhe 9000 pikë duan. Po pse thu jo, diçka si ta shiva motrën, ti s'ke gifte pjedh rëpsh. Ja. Pjedh rëpsh, ajo dhash 80 euro dje rëpshim. Ja dhosh. Ja shova unë ti me PayPal 80 euro. Legen. Ja, është super pjedh, o ka një bëj llop mut kësaj. I hasi familje mutin. I ka motrën super femën, nonën super femën. Si është? Njerëz japin 2000 euro, o kar, i hajnë mutin, e hajnë edhe mutin. Po të cilët ha dhe mutin 2000 euro. Jetë mirë të rritë zoti familjen. Mja ferro fiti. Grek, të rritë zoti, o çuna, e ja bom. Edhe 5000 pikë duan. Edhe 5000 pikë çuna atë të zhvishit lakorish. Ju rritë zoti familjen, pse se mojta për më dark? Shia, shakari jam. Pse se mojta për më dark, më shakari jam, ja futa karin vetës. Si ja mojta për më dark, vari karin që shirë. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, edhe 5000 pikë duan. Sa shkuj, mjaftoj, Grek të rritë zoti, jetë mirë, jo nat, o vlla, po çka ti gjyt me këto më, ti gjyt me privata. O, le të sa pre nudo. Hajde çuna gjithë bashkë. Ah, tua mon ami, tua parle beaucoup, por rien mon ami. Hajde çuna, jeni gati, sa pikë kanë çuar? Edhe sa duan o çuna? Edhe sa duan mëse ti gjyt me herë tresh? O çuna edhe 5000 pikë na duan o vlla. Edhe 5000 pikë ju rritë zoti familja se do zhvishet o çuna. Do dale lakurish. Edhe 5000 çuna varikojnë që na mrena për mrena. Faleminderit o një fal, fo ju, si pas ka që kjo më vlla, jetim, jetë mirë, jetë mirë. Link, Grek, Rilin, Auron, Milano, jo no donon. O qa emra shokar. O çuna, jeni gati çuna. Faleminderit më ju rritë zoti familjen. Gjunja edhe sa pikë, edhe 2000 duan. Edhe 2000 pikë çuna. O, shama. O, ta me për gru më vdek familja, më vari mërkajnë, e thej që doje bota, më. Kush ka i një mur, më vlla, kanë mor bole shula, njerëz me vrasje, me sen kanë mor kurva. Qa ka i një më, kush jam unë? Me banka, si se, shama që shifsha se drelin e karit. Merë më se ta shpërthe karin një gjithë jetën. Gocë e reja, shi si ban. Gjithë ditën 13 karit, ta shpërthe karin me eksperiencë. O si ti lipi bolet më shoku, si ta thith karin. S'le pik far kari me rëm to. A jeni gati shuna, motë më shpon, ku po i kësaj shiva pjell me lek 350 euro, ja heka lek të nonës. Edhe sot duke se të shku vari karin ja shu lek nonës, o mjull banka të shkëqine i pjell me lek ma vonë. Aq ma ka shpërthy kari. O çuna sa pikë, o ja kanë gjujt, ja ju jetë mirë. A, ja të rritë zoti, Lindi, respekte vlla. Maja Foti, Grek, Albos, Rilind, Auron, Milan, jo donon. O faleminderit më ju rrit zoti familjen. O është kuni të mi gjujt mu, më ju rrit zoti nam bab vlla motër. A jeni gati? Ai një god, po s'ka marrë pidh motrë, jam baba, mos hyni më në TikTok, jam baba rrjeteve sociale. Unë e kam shpik rrjeteve sociale. Ju keni një para me, po unë s'kam pas kohë, se kam qenë për bujë, s'kam pas telefon. Unë jam baba, unë jam gjithmonë, jam Venali, ju jeni të ardhëm. Oh, so nice girl, so beautiful. Po, ja plecu nënë e motër. Ja plecu të çuna, ai një gati. Every time in my Ja life. plecu, ai një gati çuna. Ai një gati. Ai një gati ju rritë zoti familjen, e ma qi. Ai një gati. Pasem gjy, pasem gjy, e ka të qif sharap kurvi dalije, Trump. Come on, guys, need more motivation. Ai një gati çuna. Hajde çuna se do zhvishet lakoris. Do zhvishet lakoris çuna, ai një gati. Oh. O, du mu bë dhëndër në familje të saj, më vlla se kishe gjana të bukura në shtëpi të saj. Ja rujt zoti familje, o Goku. Gjyna i gjë o Goku se ti gjun rob. Gjyna i gjë o vlla se më ke pas gjujt gjithmonë. Gjyna i gjë që saj. Ta rujt zoti familjen o Goku. Respekt o vlla. Në se s'ke arë më me më gjyt s'ka gjë, unë prapë s'ta kam harru respektin. Unë jam një më mirë njëfs, më mos mirë njëfs, që është thonë mos mirë njëfs. A jeni gati çuna? A jeni gati çuna se do zhvishesh që tash? Po, gjithmonë gati thuni ju, barikare, ku keni thonë ndonjëherë jo. A jeni gati zhuni janë e çuna, anë nga krahu tjetër. Se gjujtë o gogo? Are my gifts no? Se gjujtë o gogo? Oh, Jetmir, thank you. Now it's good. How is thank you in Albanian? Faleminderit. Aliminderi, thank I you. no speak. I no speak better for you. I say help this girl. You say I come. I have 1 hour here just for you give. Me Oh, people you're not some so gift. kindly, thank you. I am good for you because I want for know you. Maybe you are good for me. You can see me, please. I not am. Maybe you can see video me TikTok like this. It's show. I am showman. I am Me fake too, here. me too. Here I am fake. You can look in my real life. I not am same like this. I am very good person. I am real life I have also. respect for a girl like you because you are a good girl. You say for something yes. I believe you. I like girl is like man. You know. I gonna Yes. put now swimwear. Hong shamutin. Baf shallap mot. Ju hong shamutin si familje. Ju lepi gjitha tangot na për shtëpi. Qa keni tanga na për shtëpi, ju bëj llap në tangave të lame të palame. A jeni gati çuna? No, now. Familje në çuna. A jeni gati çuna sa tu zhvesh? Aty mbyllim komentet tjera, po si keni qirë. Qa komentoni këtë pa lidhje? A jeni gati çuna? Gjithë bashk. Gjithë bashk çuna. 17.000 vetë çuna ti tham të zhvishet. I say you go, you go. Ah, no now. No now. I know, more No, motivation. no, I say you ready, you ready. I say you go, you go. Wait, More motivation, I need more. what? You need motivation. What you need motivation? Everybody write a heart in my comments. Heart, heart. Yes. Okej, qoni gjithë, thot, du zemra, thot. Du zemra, qoni zemra, më, qoni më, që të doni më ju rrë zoti familje. Qoni zemra në komente. Qoni zemra se thot do të me motivu, thot, se të shpërthej këtë, se shkatarrom, a se do zhvishet çuna, a jeni gati. 17.000 veta çuna, a jeni gati. A jeni gati çuna, 17.000, hajde gjithë bashkë, hajde se shku. Hajde se do zhvishet çuna, a jeni gati, gjithë share çuna, ju rrit zoti familjen. Faleminderit për supportin. A jeni gati çuna? Gjithë bashkë, gjithë gaj share, pa qenë të 6.000 share, ashtu zhvesh super pilli botës. Ashtu zhvesh super pilli Europës. Hajde mos ja shini motrën. Nuk ka lezet o bisha. Nuk ka lezet mos ja shini motrën. Bani pak share çuna. Ja mërë s'bajnë vari kohë. S'bajnë share këto mërë bisha. Po bani më share ju zoti familjes, se s'du me shajtë vlla. Nuk du me ndryshu, du mu bë. E kupton? Du mu bë legjendar për Kosovën, për Shqipërinë. Do bëm Skënderbeu dyshi për Shqipërinë. Du mu bë. No. Du mu bë Adem Jashar dyshi për Kosovën. Du me therë në njonin, du me ja shi motrën. Control my thing. Hajde çuna, lek edhe share. A jeni gati çuna? A jeni gati? A jeni gati çuna? Ju rrit sot i familja, a jeni gati? A jeni gati t'ju hapi komentet? Hajde çuna, shkoni 18.000 se shku të 17.000 vari karin. Hajde çuna. A jeni gati, që vetëm luajnë toka. 18.000 për thash, 18.000. 18.000 vetë thash o çuna, ju rrit zoti familje, nënë bab vlla motor. A jeni gati të share mërë bo. Mas ja shini motor mërë suada mërë vlla. Mi ma mi me shi nënën tonë sa me shi suadën. Shakojmë ku ma shu suadën e. Ato shia motor. Në one moment, ah, baby, ah, no, not too much like this. Not too much, because camera see you. A jeni gati shuna? A jeni gati? Nuk kërkoj mo nënën e motor, po kërkova mo 19.000 vetë. Po kërkova mo një shajt me motra me rë po s'më shajtët. Ini shajt me motra me rë po do më shajtët. Nuk kërkoj mo me nërë familje. 19.000 vetë s'kartoj mo. 19.000 vetë ja rujtë Zoti familjen, o Zot, mos pafshi kur keq me të. Kartoj mo rrëpte motrat. I kërkoj falje, vlla. 19.000, je 19.000, je 19.000, s'karkoj mo, s'jam Guys, I me need also motivation. Nuk jam, my motivation, everybody send their heart. Qënë gjeni zemra ka se naj, to do motivation, thot. Everybody sent us one. Yes, everybody say you heart. Qënë më zemra ka se do më ma motivu o plak, do më zhvesh. Ja, 19.000 vetë kam thonë, 19.000 vetë. A jeni gati çuna? A jeni gati? Unë karop me. A jeni gati? Po ti dhe kaj share me gjithë zemër, ja rujtë Zoti familja i ke bo share me zemër. Here, the gallery. Unë e bona share me zemër, ja rujtë Zoti familja i ke bo me Everybody go zemër. to the gallery. Ja qova dhe gango, sa kupton se ta kuptoj e gango se kush është gango TikToku. Gallery, gallery. E di ne, po jo bën gjë, e di gjithmonë, e ka pranu se unë jam gango TikTokut. Ajo është gango, ku di unë, i I muzikës. need you to go to gallery. A jeni gati You çuna? need to look at it. Babe. A jeni gati? Për të shpërndarë pak edhe në karse. Mirë që shpërndarë ju. Come on, I believe there are some strong gentlemen here. Po, çka do ma marr për grua, dhe pse një gjatë se do ma marr për grua, s'ka gjë. Sure, gallery. Edhe për sot më shqipni mo në live, e arrite qëllimin e jetës. Sot më shqipni mo, boll keni po për sot nesër. Do bëjmë kështu tash, do bëjmë ti person VIP, person e rëndësishëm. Unë ka ftu Barcelona, për in Albania. ka ftu Barcelona, o shoku, si jam motra, më lypje Barcelona, po shamë ti sa flisë këtë nga qave bythën. Jam bo person VIP si tash, nuk mua më fare, është po kanë kërku Barcelona, Real Madridi. I kam refuzuar, i kam qi motrën. Nuk mua më bisha. A jeni gati çuna? Vetëm ta shpërndaj edhe herë në vend. Një sekond. Who is the best gentleman Gati in jeni. Albania? A You jeni can show gati? it here. A jeni gati që tash? Ja, 20.000 kam thënë, unë s'kërkoj mo. Tha është, vetëm thjesht e shpërndava live-in. Qofse jeni gati, okay. A jeni gati? A jeni gati çuna? Po bot prap share ju rritë zoti familje, nuk kërkoj mo. Kanë me mshajt me rob, më ka s'mund kërkoj do të mos e mshajnë me rob. S'e di si me lyp varikari. Po qa 30.000 më varikari. Se më thash më hangër bytha, por thash më shani me rob, po kërkova mo. Se ta kisha My Albanian gentleman, babe. Who will be my best? Oh baby, are you ready? Are you ready? You are ready? Hello? You hear me? Hello? Oh, but yeah. Hello? You hear me? You want a 5,000 Yeah. K? You want 5,000 K? 5,000, 5,000, yeah? Yes. Po, thot, okej. Po i që do të ndaj gjë çuna mirë. Ju rrit zoti familje, po ja bot 5000 pikë. Po ja bot 5000 pikë, se thot yes, thot. Hale se që nga gocë e mirë sa tu u zhvesh, pa të dalë lakuriq. Ato u zhvesh. Ja ma ja qa 25.000 vari kajnë, boll janë ka. Të shkon 25.000, të shta zhvishët jo. Lere su me dëshë, ua, kam lodhë me audiencë unë bishi, kam pasën, pari muj, dy muj që kisha 60.000, 50.000. A jeni gati? Po i qytet në i gjohë, që të keni mundësi gjuni, faleminderit 08 012 Bau, Who will be my best Nison, gentleman today? Auron, Who's gonna 2 be the milion. luckiest one, the happiest one? Sa të keni mundësi gjuni që të puna, sa të marrin 7 sekondat është gati. Sa të marrin sekondat, sa të marrin sekondat jeni gati, sa të keni mundësi gjuni. Ka, po vlla, porosit një tjetër. Po, të pikot barikarin. Shia motën, pas kaloni pikë. Thank you. A jeni gati? Everyone. Sa të marrin sekondat jena direkt. Auron, Batu, Jena direkt puna për shpeshje. 8012, thank you. A çuna gjuni në i gjohë, ju rritë zoti familjen. Plotësoni emër burrë çuna. Po ja bë 10.000 pikë, ju rritë zoti familjen, 10.000 pikë. Jo tash vdek familjen, sa të marrin sekondat gati është. Alo ka sa tu vesh super pjedh o kar. Pa më me të mira. Se këto e pak një avleti thot. Gjytën gifte, është super pjedh o ka unë japi njerëz 5.000 euro, 10.000 euro më qite. O çuna gjuni në i gjohë, gjuni në i sen. Gjuni në i gjohë çuna tani, gjuni në i sen. Shkuni më në i gjohë gjuni. Gjuni më varikarin. Gjuni më varikarin. Are you ready now? Yes. Okay, you can go. Hey, please listen me. You are account private? Private, please. You know why? Because okay, go. Okay, let's go, What? babe. Why Let's go. I private? got. No, it's okay, it's okay, it's okay. No, because private is good. It's good because not a block direct, no block direct account. Go. Okay, open now, open this, open. Open, baby. Oh my God, you have nice body. What out kapire. Let's go. Let's go, baby. Hajde më qisë të të panai. Go. Go, everybody heart. Qëni zemra, qëni zemra, qëni zemra. Everybody heart. E motivoni, motivoni. Everybody, tap, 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 tap. Yes, go now. Open, open. Open, please now. Open because we don't have time. Hello. I need more motivation. Qa thot kjo ara? Qëni zemra. Yes, everybody. Qëni zemra se thot du motivation në burr. Qëni mërë zemra vari leshin. Yes, it's good now? Yes, people they sense heart you. Motivation. No? Okay, let's go. Let's go now, baby. Let's go, please. Let's go. Pam, pam, one time, finish. Let's go. Po jo mos sa tu tallë se ja kam qi motrën ere. No, look now, it's green, it's green. It's green, one moment. Go. Go, please, go now, go. Go because you don't have time. Let's go. You have time. No, but not have time because block account, please. Let's go. Opa, u zhvesh, u zhvesh. Opa, motivation, everybody heart, heart. U zhvesh o kara, u zhvesh. Qëni harta, qëni zemra, everybody heart. Qëni zemra, qëni zemra. Qëni zemra se u zhvesh në motor. Oh my God, ah, na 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 na, pa na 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 na, na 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 na. Let's go, baby, go. More, Oh. more, more. I need 10K. 10K? Yes. But okay, go. I send you 10K. Go now because people they waiting too much. Please, I say my people. You believe me? 10K. Oh, Doli, Doli Cica. Yes, I promise you. I send 10K. But go now. No, 10K. Yes, I yesterday I say I give 18 euro. I give. Yes, go. Do lek, për në mërë se për leka ta bo. Go now because people send you 10K. Go, please. Go, I say you, I promise you. I promise you, people send 10K. Let's go. You see, doli pak si carap. Let's go, baby. Ah, I need motivation. Yes, motivation, but people is motivation. Send one or is send you heart, heart, heart. I Qani need marrë por- motivation. Tallet, jo mos e tallet, i doli cica. Yes, people is send heart you. Let's go. Go. Motivation. Yes, motivation. Let's go, baby. Let's go, please, because people are waiting on hour. Let's go. Oh my God, you have a nice body. Oh, i doli cica. Let's go, baby. Let's go, please. Let's go. Watch how much you kari me nër familje. Go, baby, go. Let's go. Go because you little bit like this now, maybe problem TikTok. Yes, the people will send you it send a gift. Go because they for send out more. Let's go. Hello. Wait. Go, please. Okay, thank you very much. Hello, Çuna, o, sa mu ka qu kari. Let's go, baby. Respect for you, respect. Motrën. Ato rrajta mos na bëni ters për burr. Mos na bëni ters. Let's go, baby. Wait a bit. Ah, go, please, because people are waiting too much. Ah, I Let's wait go. also too much. I have people 1 hour here, it's send too much gift. Let's go, please. Go, baby. Na lodhe, po qa më po më, po ma ka qinone, ma qiu rracën. Let's go, baby. Go. Go, because you have a streaks now. Go, please. Go is just 3 seconds, bam, bam, direct. Let's go. Hello. I'm coming. Oh, because you have this now restriction, go directo. Direct. Go, people, it's send 10K. It's send 10K. Go. Junior, Junior dhe një sa të japojmë 10.000 pikë. Let's go. Here I come. O të shifshap na iku rëpqimja. Na iku pjellë motra. O që na e fundikari. Qa pjellë motra. Na rajtin onë e motrë. Pa qa rëpq. Hajtë pak një po pak cicën barigori. Na rajti rëpq. Qa pjellë motra re. E sharpqime më për bulgare pjellë motra. S'na e fundikari. Rëpte e motrat na iku pjellja motrës. Shumë rëpqime. Po t'ja qia të motrën pjellë, po pak e kisha dalë me ta nga kurva. Ne e boni gol pjellja motrës. Pa e gara burro ti mere g k s r 3. Iksi ti kam qirë me gjithë gitës se më ke gjujti ti ta qiva familjen. Iksi ta qiva më, po që ti bëjo në kar? Rrët kari. Që ti bëj rëp qimes? Pjedh ropshës. Matër qimes. E derdha, thot njani. Vari kajnë, bafshin hajër rumurët, që janë ato adreq, kolumbianet. Modën në ndjersiti ka do kar. Me zish ato aprit mja po cicën. Na pra unë besë çuna, na bani halal. Jeni të lirë me ik. Vetëm zërsha gjoksin, unë s'kam çakarin me bo. Na pra unë besë, bur. Ju blloku live, jo mos e doli vet. Doli vet më pidh motra. Oh baby, no good, you no go like this. E atë na po ashtu na sharëp. Ato na po ashtu pidhja motrës. Ja t'ja qi motrën pidh, nxjerrë atë, që nxjerrë unë nxjerrë karin e. Po qa pidhi me nërë familje. Qa byllë e baf. Qa super pidhi. Po, dhe më qa të fusëre? Na ikur e na prëm besë, o kar. Do ta merr me kamerë dhe ta bëj prej lek. O kar, pe i kanë gjujt qia rëp njerëzit, i kanë gjujt 30-40 mijë pikë, o shoku. I futi 200 euro në xhep kurva. Ja erdhi ke prakthesi, pa e ka prakthesi. E ka shoko do dhe menje ti, pa e ka rëp vllane. Ta ka me im drejtaret, pa e ka rë shoku. E ka vllasja mërzit. 44 kese i kanë gjujt. Na prom besë mër pidhja motrës. Vari kajnë në çuna, me që dolën pa gjon sot, do t'ju fus ata kolumbianën ta morë karin goj. Vari kajnë u bë puna, fusim kolumbianën. T'ja hepe karin goj ai. Fote këtë thot, off, blood. E ha, ku ta gjetë emrën? 230 euro mori, hajtë mos i hangret. Ju bofshin kancer. Pa e ka dhe fëmi më i vdek fëmija. Rëpqimes. Qa pjedh motrë, S'qërë na prëm besë, o kar. E nxori cicën për ta nxjerr pak rëp. E nxjerri cicën. Për ta nxjerrë, e nxjerri pak rëp. Ha çuna? E nxori pak. Po ta kishe nxjerrë një herë të pakën që ashtu me ja qifsha motrën. Na nxori rren me njerëz o kar. Jese për ta nxjerr pak e nxjerri rëp, ti doli edhe tabela. Aha, ju e doni kështu shoku me e qi live. Ah, si na zhgënjej, o. Atë që t'ja kishe bo, kolumbianët ishin tërbu. Po ja qifsha motrat, u qifshin rëp rrencit, ju qif nana, ju qif familja. Qofse kam bo planun, ja qifsha rëp. Qofse kam bo në herë në plan me nej femën në TikTok. Me nej femën. Leje se me këtë jo, po ma si lloj femën. Unë femën si qi motrën. Unë jam nishi ma, më unifëm këtë botën se femën e qi, e qi rëp, e mbys ja fus katër meshkë me qi me live hop. Ja ba me plan. Qifsha rëp, po të kish vita si gjithë mërë ta qifsha motrën. Vike na bëke të paske dhe nivel qifsha fisin. Ka, jo të shoka. Na prom besë no me motër. Shka më mashtrus mos na qani karin? Që ti bëjon në rrët kari? Që ti bëjon pjedh ropshës? Fusim ne kolumbiane ma vonë. Fusat kolumbiane të zhvishet ajo. Ta haje karin gojë. Pa e kaj mos ngelim pa gjatë paktën. Zhvishët ti tani, po të zhvish kari. Ose mos na ha karin. S'ka, por me e ka bërë se dhe djerë rëpshime se ja qova 80 euro. A e pesi dha, mi ka shu tha, rëpte motrat. Ja qova 80 euro në vdek familja. Me Krist, me PayPal e Kristit. Po ma kam bo planin, hej u qifsha kurva, fillun ta, i vdek familja me kancer rrencit. O zot, mos pof pikën e ojt, o zot. Ja bof zotit tarstan jetën. Tha i pidh rrupshi plan, fillun të rëpshimat. Pa, ka hy live kari. Qa më rikor së janë? I motrë femnës. Ma rikor, të di. Vish do ti dhënën. Halemani kari. Halemani karin, kopila. Legena. O si na pron beso kar. A që thëmë italianës, mami nga. E thëmë 026, pa e s'ka si thot. E do. Ja ki motrën pjedho kar. Qa rëpsime. Pa organizim, a kupton që u bo, ale mota që po më organizim. Qa s'keme ke. Vdek familjes kam bo skemë, mër kar. Qa me bo skemë, mër kar. A se pesë nxori thitën pak, o kar, ajo më thosh zvishu. Dale krejt. U që legena, shë, nuk gjela pa ishu lek non, o kar. Ishte skemë. O kar, më se mëri seriozisht, da, ishte legena. Po e, si na preu në besë me nërë fami. O e vlla, mos, si ka mundësia, mos i kanë shkujt mos u zhvishër, e vlla. Do zhvishë më zëri kari. Hajde. Hajde të kari, i mori kishte të jarë pësimja. Na prave në besë, o kozak, ta mund. S'ka, o ja qifsha motrën e që ka po skem, ja qifsha familjen, u qifshin rob, i vdek farafisi, o zot, u qifshin kalamajt në fis. Qo se kam po skem unë. Ua qa pidhi, qa vajze paske më qifsha rob, po ta marrov zoti fytyrën. Vajzën kurvë, u qifsha rob, pas ka dalë me byth jashtë. O sa mërzitje o kar. Mërziti keq. Na hupën pikë njerëzit. Janë mërzit njerëzit me fut pakën kolumbianë ta morëm gojë. A çuna? Pakën fusim kolumbianën, si thuni? T'japim kol... Na ta ngrefi, thot, na ngrefi karin, na shkrefi kot. Pakën fusim kolumbianën, vari karin. Ma vonë, i tha merre karin gojë, ta derdhem gojë. O ba puna. S'kam qa karin me bo. E ruj zoti respektin, na boni Allah. Na boni Allah. Na dështoj plani. Ka pas me më dhe kledhjen në live syni se ka thonë s'ke nga ky. E na do të kledhjen pa im live. Ganguan. I lam të tiktokerat po im. Na dëshpërove, po, keni drejt në motor. Unë dëshpërova për vete. Le mo ju. Ju ka keni drejt në motor. Ta bëni halal. Jeni të zhgënjym. Vdek familja si plane ishe plani bu. E se qiva rap ti shju. E se ti e pjellë rëpsh. E se ti e motor qim. S'kam bo mërë plan vdekshin rëp. Fusim që ta vari kajnë. Hi sister. Hi. Sister. Good. You good? Let's go. You have a What the fuck? you play one game punishment. Okay. I you lose, you can you one banana eat one banana. I only have a carrot. What is this? Carrot. That's carrot. You know? What is That's carrot. Carrot. It's a pak, tamam jam dy shpak. Legend. Okay, carrot. Okay, good. You can eat this, okay? You lose. I lose. I can eat one banana. Where is the banana? Show me. Yes, I am here. I am in the I one market here shop. Okay, good boy. Okay, let's go. Max, I'm gonna rage. Ah, jo. Guys, first give triple, guys. First give A triple. mund shvesh kjo që Max, I'm gonna rage. A mund shif live komplet? A mund të shtak? Oh no. Phelan, he's I don't someone remember who's who it is. famous on TikTok in a bad way. Not in a good way. You can stand up something? Yeah. Qa pije ka na kurë, më që si ka dalë fot. You can stand up something? Huh? Stand up, stand up. Stand up? Yeah. I want my people to see you. Should I? Yes, just You one time. win, you win, you win, you win. You win, I stand up. I Okay, win, but- you stand up. Okay. You can stand up, but you can squat. Okay. Okay, And if I you, win, you do backflip. okay, you no punishment. My people Do, reinforce do you. backflip, You do backflip. A? Back. Qenë pokari. E, you lose, no punishment, people report you, okay? Tacky, thank you, Tacky. Okay, o Rich, Taki. how are you, Rich? Taki, you hear me, Taki? Oh, guys, I can't hear him, guys. My connection is bad. E, se qif sharë del jashtë. E, jegi bytha kurvës. Sa i thanë për reportet, i ikurët qimja, e, qifsha familje. A fusi mamasitën. Fusi mamasitën. S'fut ma mamasita, e rëp qimja, e, qifsha familje mamasita. Qifsha rëp. Ka plasi kari, le t'kena zhvesh ty. Very good. Thank you. A sa shqiptarë më nga? A shqiptarë? You from France? Yes, and Albania. A e shqiptare? Po. A okej, pa fol shqip, fol shqip sharëp, se s'fol shqip. Jo, nuk do. O jo, kari, ka shqiptari. Il est malade. O ta kapi ta kishta rrata. Mais il fait peur. You like Arab, you like Je Arab, vais you pas like rester parce Arab. qu'il y a beaucoup d'abonnés. Hello. Hello. Oj kurv, you from where? Hello, Kosovo? follow me, baby. Thank you. Bëni report, bëni report, si një report, do thoni adresën. O çuna, bëni report, si një report. Mos e shajo kaj, se ti qirë për ju dhe kësaj. Eu, qifsha motrat. Oj kurv, e, dhe me bëni film. Maëline, reviens Maëline. Regarde combien on est, Gaëtan, t'as vu combien on est? Deli ashtë qiva arab, deli ashtë qiva rrasë. Qifsha arab, këto që ju ma arab, qifsha arab. Eu, qifsha, kësa shqiptare karit.